Sezoni turistik i këtij viti në plazhin e Durrësit është në përfundim. Gjatë gjithë muajve të verës, ekipet televizive të Adrianet kanë shoqëruar me rreth 40 kronika pamje të plazhit dhe të kushteve të përmirësuara që afronte në këtë sezon. Tregtarët që kanë pasur hoteleri e restorante bëjnë bilancin e punës dhe rezultatet financiare të sezonit. Ata krahas ankesave për disa probleme që kanë pasur si mungesa ujit, theksojnë se pas muajve qershor dhe korrik, numri pushuesve ka qenë shumë i madh në muajin gusht dhe kanë siguruar të ardhurat, megjithëse gjurmët e krizës janë të dukshme. Ata falenderojnë televizionin Adrianet për kronikat që kanë bërë në plazh, duke promovuar vlerat turistike të zonës dhe që ka bërë që të fluksi pushuesve të jetë më i madh. Me fol realitetin, qershori dhe koriku ka qenë shumë i dobët. Ndoshta ka ndikuar pak edhe Ramazan në Maqedoni dhe në Kosovë dhe nuk kanë ardhur pushues shumë. Gushti ka qenë një fluks i madh, ka pas punë. Ndoshta jo si vitet tjera, por kjo e bën edhe kriza globale që është. Kështu që me thonë drejtën, nuk është se kemi qenë shumë mirë, dy muajt e para, kusem gushti ka qenë një shik më i mirë. Probleme qera ka pas, si që kemi ndëgju turistët, jo se është punë që ne, se ne faktikisht nuk levizim, po si që kemi ndëgju turistët, pak ndoshta duhet reguluar edhe punë e ujt, se me drita më ka pas, korent ka pas, punën e dritave, për plazhin ka pas ankesa, sa këmë dëgjo unë, do është edhe nuk është e vërtet, së më tash vetë nuk këmë dalë, me gjithate, ankesa ka. Faleminderoj televizionin tuaj, që vinë shpesh herë, dhe me thonë, herë pas herë interesohet, merë informacione, pyetën, interesohet për plazhin e Durrësit, me thonë, po këto janë kushtet. Mendoni se ato dhënjët e shpesh që kene bërë në televizion, kanë dikur? Besoj se shumë. Jo vetëm televizionin juaj, po duhen qëtë gjithë televizionit. Po faktikisht faleminderoj televizionin tuaj që ka ardhë Adria, që ka ardhë më shpesh. Dhe që i ka, si me thoni, ka qaj halet tona, problemet tona. Se unë jom nga Maqedonia, po jom që 23 vjetë me biznes në Durrës. Faleminderoj televizionin tuaj. Që e kanë gjekë regullisht. Faleminderoj televizionin tuaj, për arsye se tambari na kanë djeg, kanë ndihmuar në çike për zhvillimin e turizmit. Tregtarët shprehin bindjen se edhe për vitin e ardhshëm, ekrani ynë do të jetë në unison me kërkesat e tyre, duke shpërndarë në eter imazhet e plazhit të Durrësit dhe shërbimet e kulturore të tyre në zonën bregdetare, që është dhe rajoni më i populluar me turistë në vendin tonë.